20 e shkollave filore në fshatin Rajnc dhe Çorotit shënojnë 22 prillin. Në bashkëpunim me stafin e mësuesve dhe drejtorin, 20 e shkollës filore Dituria në fshatin Çorotit kanë ndërmarrur një iniciativë për të shënuar 22 prillin, ditën botërore të tokës. Ky aksion është mbështetur dhe nga bashkësia lokale Çorotit dhe ka pasur për qëllim mbjelljen e pemëve, luleve, shpërndarjen e fletpalosjeve dhe pastrimin e rrugëve të fshatit, duke u nisur nga qendra në shtëpinë e shëndetit në Çorotit, si dhe në parqet e fshatit. Nxënësit e shkollës fillore Dituria në Çorotit, Enesa Veseli dhe Alma Nexhibi, na treguan në lidhje me iniciativën e ndërmarrur për të shënuar këtë ditë, si dhe në të njëjtën kohë paraqitën një shembull të mirë për të ndjekur nga bashkëmoshatarët e tyre. Mësuesit kanë qenë si pikë spare, atëherë na kanë motivuar edhe neve për me bo një iniciativë të tillë edhe një organizim të tillë, sigurisht me përkrahjen e prindërve edhe ne nxënësit. Po gjithmonë kemi pas qef me bo një diçka të tillë. Normal besojmë se gjithçka ka me shku qashtu që që na kemi planifiku. Qëllimi ynë ka qenë që të shënojmë ditën ndërkombëtare të tokës dhe ne nxënësit e kemi mirë pritur këtë aksion. Qëllimi tjetër ka qenë edhe që të nxisim banorët e fshatit që të parandalojnë ndotjen e vendbanimit të tyre që më vonë mos kem pasoja serioze. Për këtë ne kemi përgatitur edhe disa broshura ku mund të ndjejnë ndotësit kryesor dhe të marrin masa të menje hershme. Ne jemi marrë vetëm me posteret edhe broshurat të cilat shumë besoj se kanë me na ndihmua dhe flasin shumë për ambientin, mjedisin, qëllimin ton, po ashtu edhe shumë mesazhet ndryshme edhe gjithçka. Po, motoja duart e vogla, kemi dashur të thojmë se në qofë se nuk bëjmë dishka prin në moshët të vogël, në më vonë do ta kemi më të vështirë. Ne si faktori njëri me vedjesim dhe përsos shmërin më të madhe, duhet të marrim iniciativat për kace, të cilat në ndihmojnë për mihe këto fatkeci të cilat na vetë po i shkaktojmë, edhe besoj se gjithmonë ka me konën shumë mirë për këto, edhe ne si nxënës edhe të vegjël, jemi shembull për të gjithë. Pasi mjedisi përbën një kusht themelor për sigurimin dhe mbrojtjen e botës së gjallë, ne si faktori antropogen apo si faktori njeri duhet të marrim iniciativa të cilat ndihmojnë shumë për pastrimin dhe parandalimin e ndotjes së ambientit. Mësuesit e shkollës fillore Dituria në fshatin Çorotit kanë mbështetur dëshirën e nxënësve për të realizuar këtë iniciativë. Mësuesi Naip Kamberi i shkollës fillore Dituria i ka parë nxënësit të cilët me vullnet të madh dhe përkushtim kanë realizuar aksionin. Pasi është sot 22 prillë, është dita botërore e tokës, nxënësit kanë shprehur iniciativën së bashku me arsimtarët për të bërë pastrimin e rrugëve të fshatit, së bashku do nga bashkia lokale të përkrahur dhe qëllimi i këtij organizimi ka qenë të bëhet vetësimi i popullatës, vetësimi ekologjik për mbrojtjen e mjedisit, sepse duke pasur një mjedis më të pastër do të kemi edhe një shëndet më të mirë. Dioni ka përmbajtur mbjelljen e disa fidanëve, veçantin pasi sot është 22 prillin 22 fidanëve, mbjelljen e luleve në përsaksia, si dhe shpërndarjen e disa broshurave që kanë të përmbajtje për vetësimin ekologjik të popullatës, si dhe pastrimin e rrugëve të fshatit. Jashtëzakonisht këtë javën e fundit kemi qenë të kënaqur shumë me nxënësit ka qenë entuziast dhe mendi që e kanë pritur për shembull ditën e sotit 22 prillin për me dalë në aksion për bërë pastrime për mbjelljen e fidanëve si dhe mbjelljen e saksive, e luleve në saksi. Të bëhet vetësimi, të bëhet ullja mbetorinave në përvente të veçanta, sidomos në fshatin Çorotit që kemi edhe në pështyllat elektrike të vendosur shportat për ulljen e mbetorinave, të bëhet vetësimi i fshatarëve jo vetëm në fshatin Çorotit, por në tërë qytetin e Preshevës, në luginën e Preshevës, sepse ndoqja nuk është vetëm lokale mirë, por nëse ndodhet një qytet, atë do të ketë edhe për masa globale. Prandaj i ftoj të gjithë qytetarët e luginës të Preshevës të bëhet vetësimi ekologjik dhe mos bëjnë ulljen e mbetorinave në përvente jo adekuate, por të bëjnë në përvente të veçanta, sidomos në për deponi të cilët janë përcaktuar nga komuna e Preshevës. Vazhdimësia është prej fshatit Shushoj, në për fshatin Çorotit dhe së bashku me nxënësit e shkollës Zenela Edini dhe fshatit Rajnc, kena më takuar diku në mes fshatit Çorotit dhe fshatit Rajnc dhe të bërë pastrimin e rrugëve deri në fshatin Rajnc, së bashku me drejtorin e shkollës, drejtorinë e shkollës së fshatit të shkollës Zenela Edini në Rajnc.
Drejtori i kësaj shkolle, zotri Kadri Bajrami, përveç që ka mbështetur aksionin e iniciuar nga nxënësit, po ashtu nëpërmjet Radio Televizioni Talli, përçoi edhe mesazhin që të kujdesemi më shumë për mjedisin në të cilin jetojmë. Pikëpari ju falënderoj juve si televizioni Aldi që keni marrë qëndrim për të përcjellë aktivitetet tona si të shkollës fillore Dituria në Çorotis, po ashtu edhe të bashkisë lokale. Shkolla fillore Dituria sot për hir të ditës ndërkombëtare të planetit të tokës ka marrë një aksion për pastrimin e fshatit, sidomos të rrugëve, kështu që së bashku me nxënësit dhe antarët e bashkisë lokale do të pastrojmë rrugët e fshatit tonë. Po qëllimi i aktivitetit të sotëm është që nxënësit të kuptojnë se duhet të ruajnë ambientin ku jetojnë edhe të jenë në të armën të kujdesshëm në mënyrë që të mbajnë ambientin e pastër dhe të kenë kujdes ndaj ambientit me mbledhjen e fidaneve në për rrugë, me pastrimin e ambientit e kështu me radhë. Veç kanë filluar nxënësit të shpërndajnë broshurat në rrugë, automjetet të cilët kalojnë gjatë rrugës, në mënyrë që t'ja bëjnë me dije qytetarve, si të bashkisë lokale tonë, Çorotis, po edhe qytetarve tjerë të cilët janë tranzit në përfshatin tonë, që ata të kuptojnë dhe të kenë kujdes për pastrimin e ambientit të tokës. Po hapi më të qeshëm është gjithnjë që mos të ndalemi me këtë aktivitet, të vazhdojmë, edhe pse kjo ditë e sotit është vetëm si ditë simbolike, por ne do të vazhdojmë edhe ditëve të tjera, sigurisht edhe një ditë tjetër brenda javës së ardhshme, do të shënojmë edhe si ditë shëtitje për ditën e shkollës, ku pikë së pari kemi në plan që para se të manifestojmë ditën e shëtitjes, të bëjmë edhe njëherë pastrimin e rrugëve dhe ambientit, derisa ta realizojmë ditën e shëtitjes. Nxënësit me plot kënaqësi e kanë prit këtë aktivitet dhe kanë qenë të padurueshëm që të realizohet ky aktivitet brenda kësaj kohe. Do me thonë jemi të kënaqëm shumë edhe me angazhimin e arsimtarve cilë kanë qenë promotor të këtij aktiviteti, po edhe për dëgjueshmërinë e nxënësve të cilët e kanë kuptuar se si ditë shumë me rëndësi këtë që po e realizojmë sot. Po mesazhi im është për ata cilët ta ruajnë gjithmonë ambientin, sepse ambienti i pastërt për gjitha shoqëritë është primar në jetë. Përveç nxënësve të shkollës fillore Dituria në fshatin Çorotis, njëjti aksion është përcjellur po ashtu edhe nga nxënësit e shkollës fillore Zenel Hajdini në fshatin Rainc, ku për të bërë pastrim në rrugëve të fshatit Rainc, kësaj nisme ishin bashkangjitur një numër i konsiderueshëm i nxënësve të kësaj shkolle, mësues si të drejtori i shkollës fillore Zenel Hajdini në Rainc. Zotri Shukri Imeri, drejtori i shkollës fillore në fshatin Rainc, na tregoi për iniciativën që kanë ndërmarrur nxënësit e kësaj shkolle, ku qëllimi kryesor ishte shënimi i ditës botërore të tokës nëpërmjet pastrimit të rrugëve, si dhe përcjellje në një mesazhi ndërgjegjësimi. Kjo iniciativë ka gati 2 javë që ka filluar të diskutohet dhe kështu më në fund, domethënë sot e realizuam këtë ditë. Domethënë edhe neve shkolla fillore Zenel Hajdini Rainc bashkë me disa arsimtarë dhe një organizatë jo qeveritare, kërko të drejtën tënde na u bashku sot. Në këtë formë shënojmë dhe ne ditën botërore të tokës, gjithsesi ditën e planetës, cila zakonisht po sjell mesazh që duhet ta ruajmë planetën e vetme që e kemi, domethënë të gjelbëruar, të pastër, nga mbeturina, të mos hedhim mbeturina, domethënë vetë mbjellim rregullisht ndonjë fidane diçka, domethënë e cila shkon gjithmonë dobi të njerëzimit. Prandaj nga ky takim sot diku rreth 40 thas kemi grumbulluar kryesisht plastik dhe letër. Prandaj apelojmë të gjithë qytetarët të fshatit Rainc dhe të rrethinës që kalojnë këtë rrugë që mos të hudhim mbeturinat vend e pa vend, pra le të hudhim mbeturinat aty ku e kanë vendin. Mendoj se është një mesazh i mirë dhe nikosisht shpresoj që kjo aktivitet të mbetet tradicional për shkollën tonë, që çdo vit 22 prillin ta shërojmë në këtë formë. Gjithsesi mesazhi kryesor do të jetë domethënë ta ruajmë tokën, ta ruajmë planetën tonë sepse ajo neve na ushqen, ajo neve na mban të gjallë dhe të shëndetshëm. Prandaj edhe një herë lutem që sidomos to masat plastike mos hudhen vend e pa vend se janë material të cilët nuk zbërthehen në aspektin biologjik me qindra vite qëndrojnë si tilla dhe janë docit më të mëdhej të ambientit. Prandaj lutem edhe një herë që mbeturinat mos hudhen vend e pa vend.
Nxënësia e shkollës fillore Zenel Hajdini në fshatin Rajnc, Arbana Bajrami, apeloi tek të gjithë qytetarët të mos hudhin mbeturinat nëpër rrugë, mirëpo t'i hedhin nëpër vendet e posaçme. Me rastin e ditës së tokës ne kemi zgjedhur shkolla fillore Zenel Hajdini që të mbledhin mbeturinat për skej rrugëve, sidomos letrat dhe plastikat. Ilus dhe kam një kërkesë që njerëzit dhe qytetarët fshatarë që mos i hedhin mbeturinat në vendet e paduara, por ku janë të duhura. Nxënësit e shkollës fillore Dituria në fshatin Corotit dhe ata të shkollës fillore Zenel Hajdini në fshatin Rajnc në fund të bashkuan mes këtyre dy fshatrave për të shënuar dhe përfundimin e këtij aksioni, të cilit i ishin bashkangjitur dhe shoqata joqeveritare në komunë të Preshevës.